Pjesa e dytë dashurmi që kërkojmë mirë kuptimin tuaj, sepse tërmeti natyrisht mori një pjesë tërë, por kjo është momenti i golave. On block, gjithë golat e kategorisë superiore. Ta ndjeki. Fundjava e kampionatit shkundi pak skuadrat e kreut. Tirana dhe Teuta që kryesonin pas 4 javëve u mundën në ndeshjet e tyre duke bërë tabelën më të ngjeshur dhe më interesante. Një javë para derbit të kryeqytetit, Bardhë e Blu u mundën nga Kuksi në Elbasan me një nga ndeshjet më të bukura të javës. Kuksi luajti më mirë gjatë pjesës parë dhe shfrytëzoi pasigurinë e Tiranës në mbrojtje. Abaza gjeti golin e parë në një aksion personal. I dyti vjen më pas nga Shkurtaj në fillimin e pjesës dytë, duke vendosur në vështirësi Tiranën. Por Bardhë e Blu reagojnë mirë dhe kryejnë disa mundësi shënimi, por goli i tyre i vetëm erdhi pak vonë në minutën e 83 nga Kobina. Tirana me gjithë humbjen ruan vendin e parë dhe të dielën shkon në derbi në situatë më komode se Partizani, që këtë javë u ndal në një barazim me Bylis. Skuadra e Lërdës ende nuk po arrin nivelet e vitit kaluar dhe ndaj Bylisit në kryeqytet vuan. Në momentin e golit të gjithë lojtarët shkuan për të festuar me trajnerin, duke dhënë shenja se mbështesin italianin, por problemet janë dhe tek përqendrimi, ku menaxhimi i avantazhit nuk u bën në mënyrën më të mirë. Skuadra ndeshkohet në fund nga goli i Ntepe. Mundet dhe Teuta në Korç nga Skënderbeu. Ndeshjen e vendosi goli i Krasniqit me një goditje me kokë në pjesën e parë. 0-0 mbyll ndeshja mes Vllaznisë dhe Luftëtarit, ku vendasit meritonin diçka më shumë për rastet që krijuan në portën Gjirokastrite. 6 gola u shënuan në Vlorë në barazimin spektakolar mes Flamurtarit dhe Laçit 3-3. Në ndeshje me kthime dhe rikthime rezultatesh. Vlonjatët shpëtuan mirë duke marrë pikën e parë në këtë kampionat, por situata e tyre nuk është se përmirësohet. Aq më shumë kur klubi këtë javë vendosi të mbyllë dyert për tifozët sepse nuk plotëson dot kushtet e sigurisë. E pra, një nga ndeshjet më të rëndësishme të kësaj jave ka qenë ajo e luajtur mes Tiranës edhe Kuksit. Ne kemi një prej protagonistëve të kësaj sfide, një mik special që është Abazaj. Do doja të pyese pak më shumë për sa i përket gjithë kësaj ndeshje që u luajt, në fakt ishte një takim shumë i bukur, por mbi gjitha edhe për formën tënde për sa i përket Kuksit edhe duke marrë parasysh edhe tresën që keni qenë tek luftëtarim, duket se ky është sekreti juaj, ëh. Abazaj, Rocaj, Shkurtaj. Shkurtaj. Mm-hmm. Ka mundësi. Normalisht kishte një nga ndeshjet më të vështira, po si luanin në kundërshtari si është Tirana që ka objektiva madhore këtë sezon, edhe me të vërtet kishte një ekip shumë të fortë. Por siç dihet, ekipi Kuksit ka lojtarë individ shumë të mirë, në pjesën, sidomos në pjesën përpara. Dhe kjo që ka ndikuar edhe tek unë, sepse siç dihet kam rigjetur disa nga shokët e mi që kam pas te ekipi i luftëtarit. Dhe ma kam bërë për shtatin akoma dhe më të letë. Dhe për këtë gjë jam shumë i lumtur. Mini luftëtari. Jemi duke ndjekur golin e Abazajt se këtu jemi në rendin e gëzimit. Po Abazajt fal të ndërpreva. Edhe nuk mund të them që ishin ndeshje lehtë për ne, pasi vinim nga një humbje mballsh dhe gjendja psikologjike nuk ishte ajo më e mira. Por me këto 3 pikë që morëm në Elbasan kundra Tiranës, sjell disi ekuilibër dhe rikthen qetësinë. Kuksi një skuadër me dy fytyra redi, e shohim teksa fiton me të mëdhat, por toleron paksa me të voglat, në sensin që nuk ja del mban të jap maksimumin. Po në fakt edhe brenda një ndeshje Kuksi ka disa realitete. Pra, jo është lecione, po disa ndryshime, të cilat ndryshime të po themi të anës psikologjike, të se si e vuan presion në kundërshtar, mënyrën se si mbrohet, si sulmon, pra akoma nuk është asestuar skuadra, po themi që të bëhet ajo skuadrë e cila ka potencialin për të bërë. Unë kam thënë më parë që mendoja se do ishte Partizani skuadra për të mundur këtë sezon, por fakt nuk po rezulton kështu. Do Kuksi është skuadra që ka potencialin më të madh për të zhvilluar dhe për të shkuar deri në fund të këtij kompeticioni. Edhe gjatë kësaj ndeshje pati momente shumë të mira, pati momente në të cilat skuadra dilte shumë kollaj përpara portës. Momente superioriteti me kundërshtarin të dukshme, po themi edhe pse po flasim që po luani kundër një skuadre që është prapë një forcë shumë e rëndësishme në këtë mom pëlqeu Tirana në këtë ndeshje. Ka dhe Tirana problemet e veta dhe që janë gjëra për të diskutuar se si interpreton, si mbrohet, po themi naiviteti në momente të caktuara, toleranca që ka domethënë ndaj kundërshtarëve, por është një skuadër e fortë dhe Kuksi në momente të caktuara dominoi po themi Tiranën. Ajo që nuk pëlqeu është që në momentet, po themi, në 3 minuta e fundit, skuadra mbroi shumë poshtë. Po këtë e kishte edhe
edhe gjatë zhvillimit të ndeshjes. Pra, në qoftë se Kuksi po themi do arrit ta bëjë, që kjo nuk është një gjë që bëhet për pak kohë, është një gjë që do pak kohë, që të mbrohet pak më lart, po themi të direkt në momentin sa u mbet topin, të jetë impinjuar për të marrë topin aty ku u mbet, pra në atë zonë të fushës, mos kthehet mbrapa për të rikuperuar. Kjo mbase vjen dhe si pasojë presionit të rezultateve, e humbjes që psuan në ndeshjen e kaluar, po themi, sepse është një skuadër që është e dënuar për të fituar kampionatin. Por në qoftë se rregullon këtë, Kuksi është i pandarshëm. E thashë me misionin e kaluar, gjendja e lojtarëve përpara shumë e rëndësishme. Në qoftë se këta do gjejnë, po themi, vazhdimsinë në performancë, unë mendoj që Kuksi do shkojë shumë largu të kampionat. Abaze, ndalojmë pak e ky Kuksi në aspektin organizativ. Domethënë ky klub që aspiron për kampionatin nuk e di çka ka ndryshuar si vjet. Duket që presidenti çdo fillim sezoni kërkon të investojë. Rasti i prezencës tuaj te Kuksi është një demonstrim i kësaj. Si është ky vit për Kuksin? Nga investimet dhe pak organizimi i klubit. Nuk mund të them që është një ambient që ka presion, sepse unë presidentin vetëm për ndeshjet e tjera kam takuar. Sepse kam dëgjuar shpesh që thonë që Kuksi ka presion, presidenti lart poshtë, por deri tani nuk ka rezultuar kështu. Ne kemi qenë shumë të qetë, ekipi është shumë i qetë, kemi pas presion. Normalisht pas shumë të ballshin, kishim disa razia të vogla, por që u rikthyen shpejt në realitet. Sa ke gjuni anekdot për presidentin nga shokët, një gjë kështu të lehtë që mund ta themi. Ai nuk e ndjek asnjëherë procesin, mos e kimë rak. Jo, normalisht. Ai normalisht me drejt investon shumë edhe kërkon shumë nga skuadra, kjo që është më së normale. Pasi kur investon një ekip dhe merr lojtar të mirë dhe më parë ka shumë mira, normalisht do kërkosh llogari sepse nuk mund të rrafi një ekip i vogël, qoftë ti pretendon për gjëra të mëdha. Dhe këtu ka drejt presidenti. Sinemati ka një tuneli, ka patur një ndodhi aty te tuneli, ëh, te Kuksi. Nuk e di, mund të na zbulosh më shumë. Ç'a ndodhi aty? Sinqerisht i dëgjoni unisha jashtë stadiumit sepse isha me familjarët e mi. Por dëgjova që kishte pas një zëng aty, por gjithçka ndodhet aty brenda dhe ngjelet aty brenda. Pazara. Sa bukur të ka marrë diplomacinë nga Belgjika, ai vjen nga Bruxelles. Ai vjen nga Bruxelles, aty ku është nëna diplomacisë. Sinemati se ti ekspert presidentesh. Jo, nuk jam ekspert manush, po kuptohet që nuk është abaza njeriu përshtatshëm për të thënë se çfarë presioni ka kur ai e di shumë mirë çka ka ndodhur kur Kuksi ka humbur me ballçin. Çfarë mund të ketë thënë presidenti Gjici, po çfarë do thotë në emision? Po mua më bëri përshtypje ajo kur tha baza që ne kishim një ndeshje shumë të fortë me një ekip pretendent. Vetëm Shqipëri është ky luks që një vit më parë një ekip çpëtoi nga rënë nga kategoria dhe tani ta quash pretendent. Pse quhet pretendent? Kush e propozon këtë opinion me çdo drejtë? Në Serie A ato që kanë ardhur kur nuk e thon dot që ne jemi për titull. Kurse duke ne shtyp butonin. Kjo skuadër që ka bërë shumë blerje, ka shumë madhe, edhe rezultate. Gjithmonë që ne kemi na ka përfaqësuar edhe në Europë, ëh? Po Tirana po flet për Tiranën. Flas për Tiranën, nuk e ke atë luks, ata vet nuk do ta lejojnë. Nuk do ta lejojnë që ta marrin këtë presion përsipër. Edhe Kuksi vet nuk është në nivelin e lojës të emrave që ka. Me të vërtetë që ka bashkimin individësh që dhe shpëtojnë në sajt të klasit njëri të tjetrit. Tim Tirana vetë nga emri duhet luftoj për titull. Duhet luftoj, po sa? Ariana je dakord me mua? Po duhet luftoj për titull, po. Po ku është? Për çka ka luftuar gjithë këto vite? Për çka ka luftuar? Shiko luftën që bëri. Mos shif luftën që do vit. A nuk mendon se ka ndryshim ky vit i Tiranës me Po është vetëm fillimi çka ndryshimi ka. Futbollistët janë më cilësor kanë përshtytje. Jo. Me të vërtetë që kanë ardhur emra, po vetëm mos u ndiko. Domethënë ti shikojnë lojë kur Tirana të mbushë mendje për lojë, pastaj krijohet opinioni që ky ekip është për kampion, është për më poshtë apo për ku është? Ky fillon kampionati dhe Tirana është për kampion. Ç'të thotë kjo? Kush e gatuan këto opinione? Rezultatet. Rezultatet mungonin. Rezultatet ishin për të rënë kategori 2. Përsa i përket këtij sezoni kanë qenë 3 fitore, një barazim, një humbje. Po s'është vetëm fillimi i kampionatit, më ila nuk di ç'është për kampion. Përfundoi mendimin për Kuksin që ishte. Sepse kshu mund thuash dhe Basi është për kampion. Duhet presim derbin për të parë, është Tirana për titull apo jo? Do të thoja që Kuksi gjithmonë ai e vën presion. Kuksi kshu bën. Ju e keni parë vetë kur ka qenë vetë presidenti, nuk ka nevojë ta marrim sekretin nga Abazaj. Ai gjithmonë sa herë që e vendos ekipin në presion, i merr më shumë ekipet. Dhe këta vinë nga humbja nga Ballçi dhe do bënë një ndeshje tjetër, kuptohet. Nuk e luajtën 90 minuta kundër Tiranës, po e luajtën më mirë se ta, ja dolën dhe ndoshta neve japim gjykim shqiptar pasaj kur dëgjoja fjalët e presidentit Alili që nuk ishte dakord me rezultatin, ja faturonte komplet arbitrit. Kam vështirën që arbitri mund të ketë pas gabime, gjëra e ka dhe Lenci më vonë. Ja, të këtu është. Por, duhet jemi në gjendje, gjykojmë një ekipin tonë, pasaj të merresh me arbitrin. Mm-hmm. Se nuk që nga ato ndeshjet që i vuri damkën arbitri. Jemini, tamam, jemini. Në fakt dhe unë jam befasuar nga deklarata e Zotit Alili që thot që
na masakroi arbitri, ndërkohë që në një ndeshje që s'ka pasur asnjë rast. Tani nëse quan një faull të vogël apo një karton të padhën në masakër, atëherë është tjetër. Unë mendoj që nëse presidenti Alili ose çdo kush tjetër president ka një diçka tjetër më përpara me këtë arbitër apo me diçka tjetër, është më mirë ta shmangim para se të arbitrojë sesa të shkojmë këtu. Sepse kjo deklaratë nuk është për këtë ndeshje, duhet të jetë për ndonjë ndeshje të kaluar, mendoj unë. Ndërkohë që ndeshja ka pasur vetëm një rast. Ja tani, rim ke këtë rast të shikojmë. Hajde me që jemi minin të lutem. Po kemi vetëm një rast dhe është në minutën e 92, domethënë të shtesë, në kohën shtesë. Jemi në shtesë, po. Sigurisht që këtu ka gabuar Musolli, sepse është edhe ka dhe statusin e kapitenit të ekipit Kuksit, është lojtar me eksperiencë. Dhe për te ndërhyrjes që bën që është limitet e kartonit kuq, po them kartoni verdh sepse nuk, por pastaj veprimi që bën që e kap në fyt lojtarin e Tiranës është i pajustifikueshëm dhe mendoj që këtu duhet kishte marr direkt kartonin e dytë verdh të kuq, domethënë. Ka shpëtuar erën e parë që s'ka marr kartonin e kuq, po mbasi e prek edhe me dorë pastaj lojtarin e Tiranës është këtu ka shpëtuar mirë që s'ka marr kartonin e kuq. Po them është mjaftuar me kartonin e verdh, ndoshta edhe nga statusi që ka si kapiten, po këtu pastaj është e patolerueshme që shkon dhe e kap në fyt lojtarin e Tiranës. Po pra, çai ka thënë, po. Po nuk ka lidhje çai ka thënë sepse ai është kapiteni i ekipit, nuk mundet të, kështu që duhet kishte marr kartonin e kuq këtu. Okej. Okej, mirë, dakord. Unë që mos ta kaloj, direkt se do flasim edhe tek derbi, a bazaj tani te Kuksi. Nuk e ke stacionin të më përfundimtarë, më thuaj pak, se ke luetur edhe për Tiranën, zgjodhe Kuksin. Ky kthimi jot, a mund të quhet një hap mbrapa, apo? Normalisht për shumicën e njerëzve, quhet një hap mbrapa dhe deri diku kanë drejt, sepse të kthesh nga diku isha unë, të kthesh, nuk mund të them që është një hap përpara, duhet të jemi realista. Por unë nuk jetoj për llafet e njerëzve, unë vazhdoj të punoj dhe të tregoj se sa vlej akoma. Ja lëm kohë si kdo. Alese ka një pyetje për Abazën se ka gjithë kohës që do të dëmë. Ja ku e kemi Abazën. Atër lojtarë të rinë, kur i të njërë zëvëndit, kam përshtypen se ju duhet nga jetë dashur e re. Shë vërtet, Manush. E kam pa një 2-3 herë. E ka provuar apo ke parë? E ke provuar. E kemi provuar një 2-3 herë, po s'na bëri efektiv, da. Me gjuën? Okej, mos e gacmoni më abazën. Po me gjuën, dëgjosh, mënyra më mirë që një futbolist mund të mëse gjuën. E si vëm ka pak, shpejt, ka kuriozitet sa i ke rrogën më vlasë, vdiq Facebooku tani, u qa. Aktualisht? Maja, gatë, mërë të deklarurë. Enigma. Po Sukaj, se Sukaj nuk e ta rrogën. Tani, ripak me Sukaj, se Sukaj ka, anisim dhe me organizimin, pas taj kalim këtë derbi. Sukaj, se kështë t'i shka për organizimin e ndeshjeve. Jo, mora vesh që... Dhe pësu bë pa tifoza? Ku shkume në stadium aty për para ndeshjes, mora vesh që nuk ka tifoza. E dishim një dy ditë për para që kishtë e pru policia e Vlorës, një drejtoria policisë Vlorës, kishtë e pru një raport që thoshte ekipi flamërtarit nuk i plotëson kriteret stadiumit, dhe me thonë organizimin e ndeshës. Kishtë e kërku kamra si brenda ashtu dhe jashtë stadiumit, gjithë stadiumit për jashtë. Kishtë e kërku dhe nga letra, dhe letra është publike, pësoj. Dhe pjesën e tualeteve të tifozat, gjëra që nuk e di, në qovë se nuk i plotësoni këto kushte, nuk të është. Nuk presidenti vendosi që do shofë se neshe tjerë, në qovë se... Gripa kësërin të lutëm se a për jemi, po këtu... Edhe ju pushonit kush i kush se nga mërzitë. Ose bërtasim në shumë, se këtë. Këtë neshe, tha, në qovë se... Do e bajta pa tifoza. Në qovë se neshe tjerë, stadiumi tjetër, ku dëshkojmë plosim një, nuk i ka këto kushtet, nuk du përnujmë plosim... Qartë. Kështu e spigoj, por. Dëgjo, qatë... Oke, duhet e përse që e mban Sukajt në Vlorë, Sukajt, se gjitha gjyre duket sikur i ke kunder, pagën, stadiumin, në sensin, situata shumë e keqe e klubit, po edhe merkato e dobut, vështirësit financiare. Qatë mban të në Vlorë, ma? Unë thjesht isha i pari që vendosa me netë aty, dhe si moj vjetëri që isha në atë moment, si kur mëra barra, po në thjeshtem futbolist, nuk kam asë një dojt detyret, asë një dojt gjëhet, asë nuk kërkoj të kemë. Por nga që e quin si kur unë jam atje, thojnë e Gjevahiri, kështu, mendoj që nise kaminatit një hapër para, nise servitis një hapër para kaminatit, pa diskutim është dekje purse për ekipin, për futbolin, për gjithë.
e nisë me vunes, ishin përgatitur për trenesht e para që marrim diçka, kishim shumë forta në Korçë, Kuksin dhe Partizanin, nuk i arritme, i pritshim. Fatkeqësi ose një dështim i jonë ishte humbja në Gjirokastër, që e pritshim për një rezultat pozitiv, atë që i hap falës. Duke ditë nga gjitha gjërat siç na kanë ardhur, fillimi siç thash edhe një herë, fillimi i vonshëm. Por do t'ja lëm kohës tash se nuk kena sinematik shpejt shpejt me sukën. Interesante Manush, se suka e ka luajtur në Iran, ha? Po. Gjithë këtë javë ka pas lajme që lejohen gratë të shkojnë në stadion. Po. Tani që suka e luan Vlorë, tani ndalohen burrat për shkojnë në stadion. Burrat. Po. Po i burrat tash. Si kanë ndaluar në Vlorë gzim? Po kjo nuk shkon fare tani. Un kam drejtën tim për shkojnë stadion, nuk komandohem unë nga politikat e klubit. Po prap. Nuk është jo Sinani, po tjetë Zoti nuk e komandon dot tifozin kur shkojë kur mos shkojë në stadion. Atë e bën futbolli, e tërheqë se tërheqë futbolli dhe vendos vetë. Klubit mund të bëjë çfarë det me federatën si ka raportet, nuk i ndalon dot tifozin as Vlonjat, as tifozët e tjerë. Si nuk ka para për të paguar policinë për sa i përket gjithë. Ka polici prezant, mund të hyjë tifozët. Jo, po kjo kuptohet që ka brenda një lojë të pisët ndaj flamurtarit dhe ka vazhduar. Por Sinani kur duhet të liste nuk foli. Tani që vjen puna pati gardhë flet, tani është vonë për të folur. Ka kaluar një kohë pa folur për çështjet edhe më të mëdha se bodyguardët. Tash ti thotë do të shohësh ndeshjet e tjera, do ketë 50 bodyguard apo jo? Zim, a shpjegon dot mua si punojnë futbollistët pa paguar, si zbresin në fushë, se këtë te flamurtari unë se kam kuptuar kurrë. Jo, me thënë drejtën, kjo s'është vetëm e flamurtarit. Kjo është edhe në klube të tjera. Po të kishin më shumë kuraj futbollistët tan, do tregonin që ndodh në gjithë klubet e tjera të vonohen, po flamurtari ndoshta është rekordmeni. E vërtet. Po pastaj kur shkojnë futbollistët në Vlorë, kush i detyron të shkojë? Më përpara shkonin në Dasëm dhe arbitrat edhe futbollistët në Vlorë se merrej shumë lek. Tani po vënohen rrogat dhe nuk po jepen. Tani nuk e kuptoj, domethënë. Futbollistët tan kanë pranuar këto gjëra. Pastaj tani kanë krijuar edhe sindikat, tani kanë kollaj. Super, pse nuk i drejtoheni sindikatës së futbollistëve juve? Tani kanë kollaj me sindikatën, marrin lekë më shumë. Jam ftuar nga sindikata, kanë bënë një mbledhje para një dy javë mos e gabosha. Po për arsye personale, unë s'kam pas mundësi që të jem aty. Kemi dëgju që sindikata është për ndihmë dhe realisht ashtu edhe aty ku kam luajtur në Iran edhe në shumë vende ndodh, por nuk e di se si funksionon këtu. Nuk kam shumë informacion plot për me dhënë një përgjigje si jo besim kam, nëse ata kanë një mos e gabofsha, duhet një autorizim nga Federata Shqiptare, nga UEFA dhe nga gjykata e rrethit ose gjykata Okay. Nuk e di kush e ka domosdoshmë. Nëse ata i plotësojnë të gjitha këto, mendoj që është shumë pozitive të sepse ata më duket ka një lloj drejte që nëse mos e gabofsha, nëse një ekip nuk merr lek dhe ti ata e lajmërojnë klubin, nëse klubi nuk reagon, ata lajmërojnë federatën dhe mas dy javë më duket se ka një drejtë mas marr pjesë okay, as një ekip ngar. Nuk e di se si funksionon, por nuk besoj un jam i mendimit që kur ti bën një kontratë profesioniste, sepse çdo njeri i rregull shkon me rreth avokatin edhe njërin përkatës që bësh kontratën, nuk e ke problem në çështë i merr apo nuk i merr lekët, sepse ka organe tjera që nëse nuk i merr lekët shkon në i drejtuar gjërave tjera. Prandaj unë nuk e çuj shumë problem. Problemi është vullnesa patjetër, por mendoj që jemi në gjëra që i përkasin dikujt tjetër. Jemi ministrish pak ka për zyrave. Po për sa i përket për situatën flamurtarit. Po pra, për situatën flamurtarit, në fakt është situatë e çuditshme kjo tani me tifozët sidomos që e kanë prekur sepse e kam lexuar dhe unë sot histori që më duket e çuditshme se si mundet të mos lësh tifozët e ekipit tënd në stadium, është e paimagjinueshme. Po këto arsyet pra që thot Ilda që jo s'ka lek për të paguar policinë dhe gjëra si këto? Ildës mund të jap një përgjigje tjetër për sa i përket si luajnë futbollistët pa rroga. Po. Sepse futbolli është pasion mbi gjitha. Në qofë se edhe një futbolist... Pa, jo me, nuk është kjo të një, po nuk të jasim për futbol profesional, nuk të ta provosh, duhet ta ndjesh, të lagja. Luajnë edhe pas, sepse mendojnë që do zgjidhet kjo situatë, nuk mendojnë që do vazhdoj... Po ti vetë jemi, kur vjen emision, vjen për pasion, apo vjen... Vjen për pasion, s'kam rogë të. Futbolist e ka pun futbol. Vjen për pasion, jemi për pasion. Unë që do gjemi pasion e peksi. Derbi, ore, kjo Klea. Jemi një kolarit me qaj ndronë ti, me pasion në duket, me Klea në cekise. Ti ku të le fare, kemi e minin. Klea, si e shef të situatë futbolistike, se ti do t'esh pa kafër botë sportin. Po, të Shqipëris apo... Të Shqipëris, pas taj do shkojmë ke interiot, mos të arrojmë.
Të Shqipërisë unë nuk e ndjek shumë, po gjithsesi jam fan se Tiranës, meqense jam i Tiranës. Kush është ai lojtari jot përveç Abazajt? Ke Tirana, po... Ke Tirana, ha, ke Tirana e Ertanisi? Ke Tirana nuk njohë shumë, pak. Po ku nje? Po të Këmtarja. Ha, kë ke Këmtarja? Më pëlqen Roshi. Roshi? Si Roshi. Po Abazajt do e pëlqen, për organizit e ke derbi. Këmtarja? Në fenë organizativ, pa kjo është... Kjo është një nga halka më dobta të futbolit tonë. Po pra dhe bëndjetë shumë të. Situata flamurtarit ka... Mu më bëjnë më një 10 vjetë që këshu është. Êshtë mirë fazën e parë, degradohet fazën e dytë. Po themi, këtë vit e ka filluar që në fillim, po isha dhe ngrijet në fazën e dytë. Pra është një situatë që sërra s'pak e këndshme. Gjithësi, janë probleme të tyre që janë probleme lokale. Problemet e organizimit e ndeshje, tubet tonë janë të pa përgatitur, as financiarisht, as me burime njerëzore, po themi as me know-how, me dijen për t'i organizuar, kështu që u mendoj që pushteti, po themi, qendror dhe i lokal, përgjegjësinë më të madhe që ka ndaj klubeve nuk është për t'i financuar për rroga futbollistësh, po ka një përgjegjësi, po themi, dhe ligjore dhe institucionale, është që këto ndeshje të bëhen, dhe të bëhen me kriteret e dura, që të kenë sigurinë, që të ketë, do të thënë, kushtet minimale dhe nevojshme stadiume, po themi, Pra, shisa e pa mbrojtur situata, shime sa leci një president, thot, unë s'paguaj do të policin, nuk fusti fozët. Do me thënë, pse nuk ka një mekanizm që ta blindoj situatë? Nuk është vetë flamurtari kështu, të gjitha klubet, nga Superliga, deri, po themi, në kategoritë të tretë, janë të pa aft, edhe financiarisht, dhe përsa i përket njerëzve, që të organizojnë ndeshin. Mekanizmi do ishte që në qëse është një ndim që mund t'i api shteti, po themi, për shteti vendor dhe i lokal, klubet futbolit, është pikrish në organizimin e ndeshjeve. Jam kundra financimit të klubet nga, po themi, nga taksa pagusit. Por ama, në organizimin e ndeshjeve, në cilin marim pjesë taksa pagusit, kjo është një detyrim që do t'jetë detyrim ligjor i, po themi, i shteti shqiptar. Pastaj, në qëse futbolistët marrin nga 500 euro apo nga 5000 euro, kjo është një çështje tjetër, se cili pasaj ta zgjidhin në bazë të resurseve të veta, se si i siguron, si i bën, si organizohet dhe si vetë menaxhon veten. Por këto gjërat, në mënyrë që të gjithë ne që shkojmë në stadium, ne nuk pretendojmë që të shikojmë një ndeshje Barcelona me Real Madrid, por ama pretendojmë që të shkojmë në stadium në cilin nuk na godet njëri me gur në kokë, ku ka një tualet ku mund të kryejmë nevojat, po themi, ku ka një dyqan të vogël që mund të blejmë një sanduiç apo një pije freskuese për kalamajt e tjerë, dhe kjo është minimumi i mundshëm për të mos u licencuar nga puna, kështu e thon italianët. Derbi është Real Barcelona, për ne është derbi. Pak doktoresha se lut Tirana Partizani dhe ti Reli tifoze me Tiranën. Tanit bëj doktoresë Tiranën me shfryrë Relin. Si e shef të derbi? Diti që ka vite që sfito Tirana, të ardh ky lajm i zi. Po, të gjithë opozitarët përpiqen që të më sulmojnë edhe në këtë pikë, domethënë. Se gjithatë, po si Tiranëse, ti do gjithmonë që të fitoj gjithçka që ka lidhje me Tiranën. Po. Ashtu se nuk fiton në futboll. Kjo nuk është fundi botës, besoj, se në fundit skuadër e Tiranës është dhe Partizani. Si është ankthi tifozës? Nga nga mjekësore, si është ankthi një tifozit Tiranës që sa ne që o bën që sfiton? Po 5 vjetë që sfiton? 5 vjetë. Si është ankthi një tifozit Tiranës që ka 5 vjetë që nuk fiton? Ankthi i Tiranësit duhet jetë shumë i madhë. Sepse normalisht është ajo egoja që ti e i lidhur fort edhe me emrin, edhe me qytetin tënë, po dhe vetë Tiranësi është i lidhur fort në bas gjërave të veta, do thushti pronat i lëshut, do më thënë, edhe fitoret mund t'i keni. Me gjitha të, ti e lidh gjithshka me, unë duhet shpjegoj gjithshka në raport me ankthin, por që ankthi, kur ti ke pritshmëri, dhe në momentin kër pritshmërit e tua nuk realizohen, sigurisht që e ketë një nivelli të konsiderushëm. Mund bësh një sekund, mund bësh vetëm një sekund psikologe? Në raport me. Këshill për lojtarët e Tiranës, kap e kamerën tënde, që duhet kemë parasysh ata në ndeshjen e derbi? Shumë interesante. Ndeshjen e derbi, që duhet kemë parasysh ata? Kam 5 vjetë që nuk fitojnë. Janë aty mrena, ti dibra, shyqrela dhe mos flasë më për emra, kërkojnë ndjesë që arë njështë që nuk e përmonde. Shiko, në fund të fundit, sfidat janë për të gjithë ne. Po? Është e rëndësishme që të japim maksimumin në çdo sfidë që kemi përpara.
fitojmë apo s'fitojmë, po kësa radhe duhet të fitoni. Ja, vute angthin të një, ka një, ka një, ka një, ishala po jam një ogur i mirë. Doktoresh, doktoresh. Ishala jam një ogur i mirë, po që normalisht ajo që vleti edhe për tërmetin, gjose gjithka meret me qëtësi, gjithka njeriu hynë në sfida gjithmonë me atë ndjesim për të fituar. Okay. Dhe nga njerë është kjo që të pengon, sepse pikërisht pritshmëria të fut në angth, është pikërisht kjo që të pengon për të arritur dhe për të dhënë maksimumin. Kështu që gjithçka një... Sinemati, ajo fjalia e derbit që ne ngrejmë maksimalisht, po ku gabojmë? Jemi para derbit, është gjëra më e rëndësishme përsa i përket kalendarit ton sportiv. Ne gabojmë, do më thënë ka ajo që e frymë shumë, e ngarkojmë shumë dhe ajo që thotë zonja ka të drejtë, do më thënë ta marrin me qetësi, sepse nga ana tjetër media e pompon, bën sikur derbi është ndeshja e jetës, në fakt derbin e na spostuar, ngjarja më e madhe është publiku, nuk është fusha. E vërtetë. Neve derbin e kemi ndryshe nga vendet tjera. 90 minuta derbit bën xixa, kurse këtu kanë xixa bën tifozët. Kështu që më ngjarja kryesore duhet të jetë niveli që do luhet në fushë. Ta shpresojmë që të jetë. Ajo do të jetë. Ajo që thot zonja është e vërtetë. Po e luajtin me qetësi dhe pa panik. Pastaj le dalin nga dalja e punë. Tirana ka ne spektakël. Tirana para se thotë do dal kampion, Tirana duhet të ketë një objektiv tjetër. Mundi një Partizanin, pastaj shkoj ke titull. Nëse e fiton, mund të shkoj te titulli Gzim, apo jo? Është një hap përpara, është një hap, është gjithaj ngërç psikologjik që ka. Është ngërç psikologjik, domethënë mur i madh për ta është Partizani. Ka përzej Partizanin, pastaj të merret me Kukësin. Edhe Partizani ka problemet e veta. Un do doja të skuqosa vetëm një fjali Redit për sa i përket dhe trajnerit, është shumë i diskutuar trajneri i Partizanit, a mund të qëndroj apo jo? Unë nisa këtë diskutim të punëtarit e kim nga trajneri përfaqësues. Me çka kemi parë në gjithë këto vite, po themi me çfarë rezultate kanë pasur, ka ardhur koha që ne t'i japim shumë më tepër vend trajnerëve shqiptar. Të vetmet, do të thënë neve ne futboll eksportojmë, pra çojmë lojtar të gjitha moshave, që nga moshat e ulta, po themi që të bëjmë për çapit e tyre që shkojnë nëpër klube jashtë, nëpër akademi, po themi ka lojtar si Abaze, ku duhen lojtar të cilët na shkojnë nga Superliga, na shkojnë luajnë në, po themi në liga, jo shumë. Shpresojmë që kjo të përmirësohet, po themi gjithë kjo lëvizja futbollistike dhe të çojmë sa më shumë, por ama vetëm trajner nuk po mundemi të çojmë atje. Dhe gjërat gjithmonë janë të lidhura dhe për këtë kemi fajin vet. E para një herë që përgatitja do të thonë nuk ka qenë mjaftueshme në gjithë këto vite, por dhe promovimi shumë i keq që ne i kemi bërë trajnerëve. Në fund fundit vitrinat e vetme nga ku mund të lëvizin trajnerët tan janë ekipet e para, po themi ekipet e elitës, po themi ekipi i vendit parë, i vendit dytë. Dhe pasaj ekipet kombëtare që është ekipi A dhe ekipi U21. Këto janë vitrine nga cilët këta djemtarë që punojnë mirë në Superligë, po themi që kanë rezultate dhe hierarkia është vendosur kollaj, nuk kanë nevojë të them emra. Të gjitha trajnerët që kanë qenë suksesshëm në vitet e fundit, Skënder Gega, Ilir Daja, Shpëtim Duro, Mirel Josa etj. Të gjitha mund të vijnë trajnerët e ekipit kombëtar A, trajnerët e U21-shit. Mund të bëjnë praktikën ai patjetër duhet të jenë trajner me ekipet tona të rëndësishme. Sepse në gjithë këto vite ka rezultuar që trajnerët e huaj nuk kanë sjell asgjë, madje kanë sjell shumë pak se trajnerët shqiptar, shumë më pak. Ne nuk kemi as Arabi, po themi një vend pa traditë, pa kulturë futbollistike, nuk kemi as Kore, as Kim, po themi, vende të cilët kanë nevojë të importojnë, po themi, të marrin dije, po themi nga vende të tjera, sepse apo Irani apo kujtun janë vende të cilat nuk kanë potencial dhe nuk kanë, po themi, në drejtim në futboll. Neve ka ardhur momenti që kemi, është një grup djemsh, të cilët bëjnë mirë në Superligë dhe mund t'i drejtojnë shumë mirë, madje shumë mirë se ata që vinë, sepse është dhe, po themi, është dhe koha e njohjes. Një trajner huaj sado, do të thënë, i shpejt jetë, po themi, inteligent, social, që futet brenda në realitet, e ka të pamundur të bëjë mirë. Ne kemi vetëm një problem të trajnerëtat, integriteti. Pra në qose janë të kontroluar mirë nga presidentet, po themi, i federatës, apo i presidentit klube respektive, të jenë cilë që i trajnerët tanë bëjnë më mirë se trajnerët e huaj që na vinë e këtu. Kështë po flasim për këto nivele. Momenti është i rezultateve. Alesja Bami, shpejt, çfarë ka ndodhur në javën sportive, sinematik. Do ulem a vërteja. Ska që Alesja uqoha, po do thua që nga në profesionale ka drejt, po nga në morale kam përshtypjen që lë pikpyetje, sepse neve nuk la lëvërdisin trajnerët shqiptar për shumë gjëra. Trajnerët e huaj kur ikin marrin me vete gralin e shenjtë, marrin dhe sekretin, kurse gjithë problemi për trajnerët tanë është thonë se këta flasin.
Ç'është ky sekret i madh që tuaj nuk e flasin dhe tonët e flasin? Alesia shpejt e shpejt. Atër kemi ndeshjet e kategorisë superiore, java e 5, Kuksi Tirana 2-1, Partizani Bylis 1-1, Skënderbeu Teuta 1-0, Flamurtari Laçi 3-3, Vllaznia dhe Luftëtari 0-0. Do të kemi edhe klasifikimin. Do kemi edhe renditjen. Atëherë në vend të parë është Tirana me 10 pikë, më pas Kuksi me 10 pikë, Skënderbeu me 9 pikë, Bylis me 8 pikë, Teuta me 9 pikë, Partizani me 7 pikë, Vllaznia me 6 pikë, Laçi me 5 pikë, Luftëtari 4 pikë dhe Flamurtari me 1 pikë. Është gabim se duhet jetë Kuksi i parë. Kuksi sepse ka mundur direkt Tiranën. Po kjo gola Vorazi, gola Vorazi, bëj mirë Tirana. Tani një gjë këtu. Mos guxo të korrigjosh Alesin se ke zakon keq. Se ajo ka veshje të saj personale dhe procedurë. Mos bëj se kondysi. A shuar kishin për të ndryshuar tërmeti. Ne Tiranë gjithmonë para të kam. E ka ndryshuar tërmeti. Eci me ndeshjet e tjera. Atëherë kemi kategorinë e para. Grupi A. Po. Dinamo Shkumbini 0-0, Korabi Veleçiku 3-0, Kastrioti Beslidhja 0-0, Erzeni dhe Tërbuni 0-0, Egnatia dhe Burreli 1-0. Kemi dhe grupin B, kemi klasifikim. Kemi renditje, në vend parë është Erzeni me 4 pik, Beslidhja me 4 pik, Tërbuni me 4 pik, Shkumbini 4 pik, Kastrioti me 4 pik, Egnatia me 3 pik, Korabi me 3 pik, Dinamo me 1 pik, Burreli me 0 dhe Veleçiku 0. Kush java dy sa ka një situata, kështu që është e kuptueshme. Se një kuptuar dhe tu ta nxjerrësh Dinamo në para, ti për shkak. Dgjo, do vi pritet në fund, vëlla, si mos. Nuk gatrohet kjo. Shpejt e shpejt grupi B. Grupi B, Shënkolli Turbina me 1-1, Besa Elbasani me 2-0, Apolonia Lushnja me 1-2. Pogradeci Iliria 3-0, Devolli dhe Oriku 0-0. Ja dhe klasifikimi. Në vend parë është Lushnja me 6 pik, pastaj Devolli me 4 pik, Turbina 4 pik, Oriku 4, Besa 3, Pogradeci është me 3 pik, Apolonia 3, Shënkolli 1, Elbasani 0 dhe Iliria 0. Cila nga këto skuadra të pëlqen më shumë nga gjitha, Alesia? Tirana, man. Ne Tirana. Prandaj apo gjithmonë të parën. Bëhemi gati për moviola dhe kryqin e ku që dua këtu dal nga dal. Kur ti dal nga dal. Do me thënë dy nga dy ajteni, ndërko që fletje mini që ta trëmim. Filo. Me radhë. Jo, pritë se nuk shëfë do të ekranin. Filo. Sa për informacion që ta dish, ose ta dim, kriteret kur dy ekipe janë me pikë barabarta janë ndeshje direkte, pa? Pastaj gola barazhi dhe ja pesë tjera. Po jo, në fund të kampionatit është ndeshja direkte, ndërko tani rrugës është gola barazhi. Nuk ka lidhje. Po, është rregulloria e federatës. Okej, dakor. Le të hapet debati, që rëndësi ka. Rëndësishme është që me këtë që the... Gjë e minë se jam azornuar me këtë. Ka mund të eqë në Instagram i jo të filo. I që fiku në Instagram. Vazhdoj. Do apim. Qa kemi kemo viola? Filoj me Partizani si pas radhës e këshu i kemi rënditë. Tu ka pasur në fakt edhe disa raste, kanë qenë 6 në total dhe këtu duket që kanë dikuar tërmeti disi, sepse ka qenë në kohën që ra tërmeti. Filoj me këtë rastin e parë. Tu është një vendim që është anulluar një gol Bylisit për pozicion jashtë loje. Vendimi është i sakt, por ajo që duhet të saktësojmë dhe duhet të veçojmë është që mënyra se si është sinjalizuar pozicion jashtë loje. Shikojmë që asistenti nuk ka ngritur flamurin. Që pozicion jashtë loje është detyr vetëm e asistentit për të sinjalizuar. Unë e kuptoj profesionalisht se çka kanë dashur të bëjnë arbitrat dhe kanë vepruar mirë, por mënyra se si na e tregojnë është e gabuar. Sepse këtu ka një pritje për të parë se kush e çon topin te lojtari që shënon, sepse mund ta ketë çuar lojtari Partizani dhe është gol i rregullt pastaj. Por mbasi flitet në kufje, asistenti duhet ta sinjalizojë, duhet ta ngrejë flamurin për të gjithë të tjerët që ta kuptojnë, se nuk e shikoj vetëm unë. Ne ja falëm 2 minuta futbollit se ky vari na mësoi që ta kalojmë ankthin e golit. Bëhet gol dhe rim. Do të thënë na mësoj futbolli me këtë. Kështu që kjo s'është në një Jo, okay, ne e themi për ta mësuar edhe pjesa atje se unë edhe e redi e kuptojmë se çka ka ndodhur. Vendimi është i saktë në fund. Ecit, ke dytë, rasti i dytë. Kemi Jo, është vlefshme kjo që thua, është vërtet. Qartë. Rasti i dytë. Kemi rastin e dytë që pretendon ekipi Bylisit për prekje topit me dorë për penallti që po që nuk mendoj se është e tillë sepse para se ti bjerë në dorë, topi bie në kofshën e lojtarit me numër 7 Sinarit, pastaj bie në dorë për pozicionin i dorës është në pozicion natyral. Dhe me këtë rast manush se do t'i fusim edhe një nga një edhe këto ndryshimet që kanë ndodhur si vjet, sepse janë 14 të tilla. Po. Dhe një nga këto ndryshimet është edhe kjo, sepse
të gjithë njerëzit kanë menduar kur i kanë lexuar që janë ndryshime radikale, por nuk janë aq. Cili është ndryshimi? Shpejt e shpejt në mënyrë literale. Tu është që dorat e pozicioni kur është për penalti nuk ka se kanë një ndryshim të madh. Mm-hmm. I vetmi ndryshim radikal është prekja e topit me dorë nga ana e sulmuesit. Okay. Në çdo pozicion që preket nga ana e sulmuesit është faull për mbrojtjen. Edhe kur dora është mbas trupit. Kjo s'ka qenë. Qartë. Kurse këtu ndiqet i njëjti kriter, distanca, qëllimi dhe me radhë që evidente. Rasti i tretë. Edhe ky është po i njëjti që pretendojnë edhe këtu për prekje topit me dorë, por që mendojnë edhe këtu nuk është pavarësisht se mënyra se si lojtari mbrojtës si Partizani i tij dhe duket sikur do ta prek me dorë, por nuk e prek topin me dorën e djathtë, e cila ajo do ishte penalti po ta prekë me dorën e djathtë. Prekë të majtë. I bie këtu topi, por mënyra se si hidhet duket sikur do shkaktoj penalti. Por nuk i bie te dora djathtë që do ishte edhe penalti. Dhe rasti i katërt? Dhe rasti i katërt është i fundit, mos gaboj. Po, rasti i katërt i fundit. Ktu kanë qenë një disa 7-8 raste, por i kemi hequr disa se nuk e jo, është edhe një tjetër mbasaj. Ky është një rast që do që është për të diskutuar, sepse nuk është dhënë 11 metrash, por është apo penalti? Por unë mendoj që kjo është penalti. Sepse lojtari mbrojtës me numër 8 dhe tjerët në opinion po patat, ëh? Nuk ka asnjë qëllim të luajë me topin. Shkon vetëm për të penguar lojtarin e Bylisit që do gjuaj drejt portës. Edhe Abaza më thonë se dëgjuam gjë. Abaza më thonë se penalti. Është penalti. Okay. Penalti që duhet dhënë për ekipin e Bylisit. Më thonë që ka dhe një rast tjetër. Po, është një rast tjetër që është i fundit fare, ky është i fundit. Goli anulluar për ekipin e Partizanit për pozicion jashtë loje dhe tu mendoj, po ta shikojmë në pamjen tjetër që janë që është në vitet drejt, mendoj që nuk është në pozicion jashtë loje, është në vitet drejt. Mos them që është edhe më brenda, po maksimumi është në vitet drejt. Do të goli duhet lejuar. Edhe penaltinë e Sukaj ta shohim që kemi Sukaj. Edhe penaltinë e Sukaj. Kto ishin rastet te Partizani. Kemi jakush penaltinë e Sukaj. Te flamurtari kemi po. Kjo është e fundit. Sukaj. Kemi dy raste këtu. Kjo është këta, farë. Në fakt Sukaj ma pranoi që para emisionit që ka bër kot, duket se ka truar pak. Ja ka vjedhur penaltin. E ka vjedhur Sukaj. Ja ka vjedhur Sukaj, do përgjithë kryqi kuq, edhe për ai duhet të dorëgjitet. Sukaj. Ke duke mbaruar lagtin duket. Unë i thash diçka Xhevajerit duke Mos penaltia. Më fillovet. Unë i thash diçka Xhevajerit në konfidencë duke njohur shumë vite dhe që kam arbitruar shumë vite që Xhevajeri këtu do kishte bërë një veprim super fair play nëse do t'i kishte thënë arbitrit që nuk ka penalti. Ajo do ishte po. Ka ndodhur. A disa edhe Maradona çfarë ka bërë me gol? S'është i parë, jo, janë disa që kanë anulluar. Sukaj si duket tani, në momentin që shikon. Por mendoj që është një penalti. Un po anulloj tash. Po anullon tash. Ja anulloj tani. Okej, faleminderit Emini. Jo, kaq, mbaroj. Mbaruam. Kryqi kuq let viktu. Kemi punuar shumë. Me mirë kuptimin tuaj që ishin sot kene, ju përshëndesim, e jani këtu, se ju keni punë nesër. Ta nuk dojmë pjesë të tretë se kanë angazhime. Eja. Që gjithë tu, afroni të gjithë bashkë, family photo, edhe ti Ilda këtu. Family photo këtë bërë gjithmonë. Lideri. Do të ëmë kemi një foto familjare. Ilda, ti apim qikë. Dua ti përgëzoj futbolistët se pash video në tani për mënyrën se si bie në fushë se Manush, ne kemi ekipe çdo ndeshje të kategorisë superiore të kryqit kuq që monitorojnë situatën nëse ndonjë nga lojtarët ka probleme në fush, por shumica bien keq dëmtohen, ëh. Kështu që shqyr që ka dhe futbollistë të mirë që edhe pse marrin penalti din të bien bukur edhe faleminderit. Dëgjoj se flet vetëm ti. Jep një mikrofonin një vajze, lutem. Një sekond. Çojte te vajza. Më thuaj pak. E ndjek futbollin ti apo s'ke lidhje fare vetëm me tërmetet? Jo shumë, po patjetër jam me kryqin e kuq pesh herë kur ka pasur ndeshje dhe jemi gjithmonë në gatishmëri për futbollin. Kush je ti? Si e ke emrin prezantove me që? Atëherë un jam Ana Shehi, kam rreth 5 vite që jam vullnetare e kryqit kuq. Dhe ku gjete ka fytyrë për televizion kjo? Pëlqej gati. Hajde afro çik tonë. Po kjo tjetra, si pa të tjetrën, një sekond, se do partnerja ime këtu. Unë kam qënë, se shera parë që vi këtu. Po, kjo është e jona, se ka qënë dhe ke djela vjetë nduke. Po, me Adi Krastën. Po. Kam 2 vite vullnetare të kryqi kru, kuq. Dhe... Bajnë mikrofoni. Dhe Manusi. Po. Ishin të mrekullueshëm. Ilda ka momentin e publicitetit. Okej, tani mbaj ti këtë, sepse është momenti të falenderojmë edhe Farmanet, e cila vjen me Gaviscon këtë herë. Faleminderit Farmanet, e cila mbështet procesin sportiv, por gjithashtu jep një zgjidhje edhe të gjithë shqiptarëve që kanë probleme me stomakun. Kështu që faleminderit edhe publicitet. Edhe juve faleminderit që ishte kënaqës. Faleminderit. Thank you.